Të dashur nxënës, prindër dhe mësues, sot pas një takimi që pata me Ministren e Shëndetësisë Mbrojtjes Sociale, duam të bëjmë një komunikim me juve. Ministren e njoftova për rezultatet e një pyetori që kemi zhvilluar me juve në lidhje me nevojën e hapjes së shkollave në fillim të vitit të ri shkollor. Nga 135.000 respondentë të komunitetit tonë shkollor, nxënës, prindër dhe mësues, 87% mendojnë se duhet të kthehemi në shkollë në fillim të vitit shkollor dhe vetëm 13% janë dakord që të zhvillojmë mësimin në kushte shtëpie. Ne pajtohemi me juve dhe kjo është arsyeja pse në Korrik tashmë kemi zhvilluar disa skenar për mundësinë e hapjes së shkollave në fillimin e vitit të ri shkollor, në varësi të numrit të nxënësve për shkollë, gjendjes së shkollave dhe nevojës së komunitetit për të qenë fizikisht në klasa për të vazhduar mësimin. Skenartë janë të ndryshëm në varësi të numrit të nxënësve për shkollë. Ka shkolla të cilat mund të vijojnë mësimin normalisht duke ruajtur distancimin social për shkak se ka pak nxënës në shkollë. Ka shkolla që tash punojnë me një turn, mirë po duke marrë parasysh se ka numër të madh nxënësve, duhet i ndajmë në grupeve të vogla të punojnë në turne. Dhe ka shkolla të tjera, sidomos në zonat e tërmetit, që kanë një numër shumë të madh të nxënësve, që duhet të organizohen në një formë tjetër për të mundësuar kthimin në shkollë dhe ruajtjen e distancimit social dhe ruajtjen e shëndetit të nxënësve dhe të mësuesve, duke i ndarë o në më shumë turne, o dhe duke i çuar disa nxënës tek shkollat më të afërta. Ne kemi bërë tashmë një pilotim të kthimit të nxënësve në shkollë kur i hapëm shkollat për maturantët në maj. Funksionon si proces, pra ne mund të ruajmë shëndetin e nxënësve dhe mësuesve duke i hapur shkollat me shumë kujdes. Kemi parë gjithashtu edhe modelet e vendeve të tjera, Gjermania, Zvicra i hapur shkollat pa bërë shumë ndryshime në strukturat e shkollave të tyre, nga që kanë klasë me numër të vogël të nxënësve. Franca do i hap shkollat, mirë po duke i ndarë klasët në dy grupe, për shkak se kanë numër të madh të nxënësve nëpër klasët e tyre. Vendet e rajonit kanë vendosur që t'i hapin shkollat pjesërisht për arsimin fillor, por që nxënësit e tjerë që janë më të mëdhej të shkojnë në shkollë me turne. Ne duam të hapim shkollat për të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar, por sipas specifikave që kanë shkollat individuale dhe gjithmonë duke kombinuar edhe me mësimin që mund të zhvillohet në kushte shtëpie, duke ndjekur rrëtësh shkollën, duke ndjekur mësimin online, në rastet kur duhet të mbyllet në shkollë për shkak të sigurisë shëndetësore apo një grup shkollash në rast se duhet të bëjmë një gjë të tillë. Bashkitë të duhet të fillojnë tani procesin e pastrimit të shkollave dhe përgatitjes për shtator. Partnerët zhvillimor kanë premtuar se do të ndihmojnë prapë me furnizimin me gjithë elementet e nevojshme që kemi nevojë për të ruajtur nxënësit dhe mësues tan, maska, higjienizues dhe të tjerë, dhe kërkojmë edhe mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë, Mbrojtjes Sociale dhe jam këtu me kolegën time Gerta Manisipiu për na mbështetur në realizimin e planit tonë për hapjen e shkollave në shtator. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Besa. Në vim të prezantimit të Ministres së Arsimit, dua që të informoj qytetarët se ne si institucione nuk i kemi ndërprerë për asnjë moment komunikimin dhe përgatitjet për të përcaktuar protokollet e sigurisë për çdo skenar që ka të bëjë me rihapjen e shkollave. Grupet tona të ekspertëve janë në komunikim të vazhdueshëm me njëri tjetrin për një detajim të protokolleve të sigurisë. Protokollet janë tashmë hartuar që në muajin maj, po detajohen akoma më shumë. Përfshihen këtu masat e distancimit social, kushtet higjieno-sanitare, si dhe çdo mas që garanton kufizimin e përhapjes së virusit. Nga pikpamja epidemiologjike, nga vlerësimet sistemike të kryera nga Qendra Europiane e Perëndimit dhe Kontrollit të Sëmundjeve, rezulton se transmetimi i sëmundjes në shkolla ka qenë i rrallë. Dhe nëse merren masat e duhura të distancimit fizik, të higjienës dhe masat të tjera, ato kanë pak gjasa që të jenë mjedise efektive të shtimit të transmetimit të virusit, më shumë se sa vendet me densitet të njëjtë të njerëzve, si për shembull vendet e punës apo vendet argëtuese. Gjithashtu ne kemi eksperiencën e drejtanishme me hapjen e çerdheve dhe kopshteve, ku sipas raportimit të Institutit të Shëndetit Publik, nga të dhënat e hetimit dhe gjurmimit, është vënë re se pavarësisht rasteve sporadike të qarkullimit
të infekcionit, nuk kemi patur shpërtime në këto mjedise. Ndaj, çdo vendim mbi hapjen e shkollave po koordinohet me përgjegjësi maksimale nga institucionet përgjegjëse për garantimin e masave për të distancimit social dhe masave të reagimit të shëndetit publik brenda komuniteteve, dhe sigurisht duke vlerësuar në dinamik situatën epidemiologjike. Qëllimi ynë madhor është siguria e shëndetit të fëmijëve tanë, mësuesve, prindërve, gjyshërve dhe çdo qytetari, ndaj çdo vendim po udhëhiqet nga ky objektiv. Unë e thash edhe dje gjatë prezantimit të strategjisë së vjeshtë dimrit sa i përket ecurisë së pandemisë. E vetmja konstante që ka një ndikim të drejtë për drejtë është sjellja njerëzore, që do të thotë se zbatueshmëria e të vetmeve armë që ne kemi në dorë sot, që janë distancimi fizik, higjiena dhe masat e mbrojtjes personale, janë parakusht edhe për hapjen e institucioneve arsimore. Instituti i Shëndetit Publik, ashtu si në çdo aktivitet të rihapur, ka përgatitur dhe po vazhdon të përgatis protokollet të sigurisë, garantimi dhe zbatimi sa më rigorozit të cilave është domosdoshmëri për hapjen dhe ecurinë e procesit arsimor. Ne do të vijojmë të mbajmë të informuar qytetarët dhe opinionin publik, duke kërkuar edhe njëherë bashkëpunimin e secilit prej jush për zbatimin e rregullave që na dikton normaliteti mbi për të kufizuar përhapjen e virusit, duke mos haruar që shëndeti vjen gjithmonë i parë.